Shkodra e viteve 1917-1918 ka ardhur përmes 22 imazheve që ju shfaqën publikut për herë të parë. Ato u zbuluan rastësisht nga studiosi Pjetër Logoreci në arkivat e Vienës, ndërsa po punonte për figurën e Dom Nikol Kaçorrit. Janë vizatime që mbajnë firmën e oficerit Leopold Fornstern, i cili u dërgua sokoj me mision të veçantë në Ballkan për të grumbulluar fakte nga arti, kultura, arkitektura, traditat e zakonet e këtyre shteteve, mes të cilave edhe Shqipërisë. Ky ka marrë shumë objekte të cilat i ka sjellë në Vienë, janë të ekspozuar si objekte kulturës shqiptare, po ka jetuar në familjet tona, ka jetuar në familje shqiptare, shtëpi shqiptare, edhe për me njoft, ble thotë libër nevet me njoft shqiptar mirë do të më jetu me ta. Ka bërë shënime shumë, ka bërë informacioni, ka të rikot e ku qanër së vjenë ku përshkruun me intimitet gjithë shka veshim na, gjithë shka hajmë na, gjithë shka punojmë na. Dire konfliktet me njëri tjetër, burr, gru, marrëdhëniet, duke qenë se kanë profesionistë piktore, janë diçka që mua më ka emocionuar dhe e kam marrë. Shqipëria gjendet pafundet dokumentuar në arkivat vieneze, me materiale që përbëjnë një pjesë të rëndësishme të historisë kombëtare, por fatkeqësisht vullneti i shtetit shqiptar për të kërkuar dhe mbështetur nisma të tilla mungon tërësisht. Ashi gara ku i mëna atë punë, as ambasadat s'tonë atje. Pra i kam bërë me dëshirën tëme, dashninë tëme që kam për Shkodrën, për vendin tëm. Çe komendim thab ti paguajon sa disha për Shkodrën që i shërben komunitetit. Sa herë kthehet në vendlindje, studiuesi Logoreci sjell pak histori Shkodrës Shqipërie, të dokumentuar ndër vite nga të huajt. Puna kërkimore e tij në arkivat e shtetit ku sot jeton, është kthyer përveç pasionit edhe në një mision.